Kënë mirë të mëra, mirë sërat në Game Cost TV. Unë jo me si jam qëtu me Shukin, me Gafin, me Ndritin dhe me Kanin. Kanin nuk mundet me kojë sonte se ka thonë... Ja, kena shtipke, për... Ja, ja, se ka thonë kër i bëni Kanimi Euro, Janis me folë kjo, e Ndritin e i ka gjithë që to ma për... E buka... Sa s'kina lujt gëta, a? E buke, sa s'kina mdjetë që shtu që e... Jem, pjo kalzoj me po Gafi mi mujt edhe që si jeri me ketë ketë, do me thonë Gafi i ka kjerat e fjeshta. Aja, nisa t'pushtuja? Ku për këta? Jo, për Gafi se s'tlen e Ndriti me këtu o qa shka me. S'pom hec si jemi. S'po të hec do shme shku pak të nejshde. Di pe di onash. Unë e s'dija si që shim të shku. Onash, onash edhe shkojsh. Po veç kalzom ti mu, a ka medal piktujt. Vec prej një bire, a ka ma shumë bire ashtu. Pa i sa pesho pas ka ma shumë. Po du shumë? Shumë. Ja se mora që punë. Do këtë hina dika pa dite. Ishala po n'gullën mi, hajte. Ja, më në pështova. Si di u këtë të poshtë. O pet, ha! Ha! Ku ku që shumë tu i kalu që të flytë rëte? E që ka u bo më rëdo kështu? Që, ku më t'ka? Ma! Ma në fund ta! Që, ku n'gullën e njënë. Patira! Meci, për pasa, meci. Ne t'kesh, Gafi, ne t'kesh. Ah, sa mirë. Që që, ku po rrasë, që që? Bato, në më su pështu. Sebre meci. Sebre meci edhe vetin 5-5 mujsh për meci. Le mu që i murën qopë. E kajon t'na dytë, që se më shukar. O që ne pa? Që t'u raullet dhe poshtë. Hajt po shkoj që... Wrong way. Që, këtë u mrokë. E ndriti u shukat. Ndrita, kryfa jo? Që të... O, në kom kry! Që të folë? Në kom kry, jone! Së përrejt! O, në këtë shosa jo kom ikë! Ani që së folë! Po besë, po folë, anë një shukat! Jom hin me nime! Ku? Me profesionin që akave! Unë jom metë e një valajt qëtu! Qëtash erdëm, po vinë! Shukia, po të mirët me? Jo, rapt, me e tas të. Mirjom, tash për tash video. Që aty nëllë të pak keq. Po bre, që aty nëllë, krejt keq. O, Shukik! Ja, tash e ka pa sistemin, unë e shumë keq ështu u cilë diku shej. Valoj, unë e po cilë nga te për keq. E, nuk po do këtë nuk mëri për s'dyt. Jo, ti me nëmbri, po se po. E mura që kojti. Më zvoj gore. Po, vala. Ku, unë ato me të parë në kom kry? E kryva, shuj. A, i kini me metë një valaj që tu i prishtë. Kuku! Se mora që po intin, bre. Po që sa s'kena lujt e, kuku. Valoj, moti s'kena bo gara, e. Ja, në metë ashtu të një valaj, dhe ma. Bësha me shnef. Tash po t'je Gafi. A ja, se përke që e kryva, ha? Po, valaj. Qa ki me hek, qa ki me hek. Kape, bravo! E kapa. Yes. E kryva. Shëqyrë që e kapa ma në funde e. Tash këni me shkute do tu, pa një valaj të zërte. Ku e ka don tash mor burë, qka e ka rutu loshë? Hadë shkojmë kështu edhe njerë për fillimit. Ku burë par gare, ku e mureve? Kape qek pojti! A se kape? Putaq! O, topa, qka e nuk të topa? E, tash topa, tash ki me meq aty. Jo, valaj, kryva me njerë. Mus më rëzë bëjnë të kjevë. Unë e kryva me njerë që aty të topa. Që kjo Gafi nuk është kostëm edhe përdo me na myta. Që shta me cit? Nuk e kostëm edhe përdo me na myt. Valoj me kostëm jam edhe i dyti. Ajde, ma vrajdi. Jo me kostëm tjepa. Unë e rrë mriva shukin. Shukin e mriva të. A ty lopa jana? Valoj e ndrit, qëfar valrojdi e po të kërën që divet unë e me të porë një kryva. Që dhe? Kërë dhe valrojdi në? Trejt. Gjigjo mu të valrojdi me rëzaj. Me të parë valoj i kripa. Ku? Ja buru le për dërzona. Musë dërzo, Shuki, musë dërzo. Vëtëm të që aty në fillim, palidhje meta. Ku? A, e lë me meta së. Hajde, për të afrod, Gafi, hajde. Unë e erë në këtu dola për i këtynve cevove, bacë. A jeni i lërgë jua? Valoj, unë e komec t'ika, t'a njët jam. Ku me shku t'ash mëre? Ku jën topat mëre? Topi dytë, vala. Që topat? Pa!
A që to Volroida i ki pas t'i të ka? Shuki e kryva! Valoj që ato me ci. Kush i ka pas zorta qëto? E ndriti, e ndriti. Mus bëj gara, edhe une. I me rao, valo me t'porën i kryva me ci. Jo, jo, rao shume. Ta shë kryva me t'porën. Në shto në fillim shumë kolaj pe kryv. Po që ta shë kryva edhe une, ato në fillim kolaj. E ndrit një gabim t'vogel edhe t'zuna. Ja, bërë mëse të të lëgohë, për që ki që i bërë. Mamëre, piso. Esë s'ma tonë kur është Volrajdi, për shambu të shku djathëtën o djathëtën. Majten ma tonë, a? Gjatë majten, a? 4 minuta lërgë është ky. Kush? Me cipi meja, ti e 1 minut, e 20 sekunda. Më zbë e gare. Një 8 minuta. Që? Aaaa, zbulova diqka. Që zbulova diqka. Hade për hajë. Prit. Ledzoj edhe i kërë. Titulli i video zbulimet në për mapa. Qërbet 5 zetarim. Qëm të mujt me kom qëk pojtit. Për 20 minut. Shumë këllaj për shoki. Për kopët. Kopët, kopët. E për më kopët kanë qita ty. Qete. Ha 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 ha. Vala jom. Ej, viti neri. Vala jom, a. Njërë dhe të tupa. Jom, a. Hajde që Allah po mejtë ishte tupa. Ja, kalon. Ja, ta shkuj e kalon. E ka jeti i gafi? Vala e për mas e ndriti. Me njera? Një një minut. O, shumë kini i kej se e kapa sistemin, a. O, shit. Qe, e bona ka bimi. Hajde, ndrit. Pritëm për mas. A pet, jo me burë. Ka je shuk i zemër. Jo, pes po muj me ka punë e checkpointit. Ik, zumu nervozu, më panderit. Po pravo aborti, më su nervozo. Po kur s'po nervozo o s'tu? Valoj, jo. Aj që duhet më nervozu, duhet më nervozu une. Pse qëta shkina në lap dyt. Ka ere, s'ko më lujt e i, vëson një, a. E kryva dhe Volrajdin. O, për që ta, jashta që ta Volrajda se zdini sistemin. Volaj, o ne i së fota problem, me njëre kum kry. O, shukim, mos u cilë që ashtu më në shko direkte në elte, veç pak ona shko. Vëtëm pak ona shko, veç pak ona, shta qëtë si kur me shku drejt, burë. E kur vjen në elte, pështile. Kur vjen në elte, shtile, hajde tash. U këtë një zënë qëmës, po shkonë mërë të nërë. Që ku qitë jashtë mape, hajde pështu shkojt, hajde pëses. A dhe ma shumë i këmi gafit. Sko fuqi? Po, për fuqi, veç fryje të nëllëte. Qare, që farë qëmë? Qërë mërë e qa pas ke mujtë me buo? E, mërë qa ku buo une. O, finish line. E këqyrë një video që shkallohet qaj Volrajdi. A ki përnaj të lavera? Po përsit, sit, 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 në gjitë është të nëllë të gafi. Po? O, në është me shku, me njerën këthesën e parëve që shko drejtë të nëllë të edhe 4%. A e kallove a e alë që ty? Jo, e këm kallu. A dhe shuki, munësh, munësh, ane. Bravo, shuki, e mërë. Këjë në teme ku marë. E tash duho pak, duho pak keqë. Ku kapu gjitu? Ku ku shka paska këtu? Finish line. Dhe në fucking për 30 sekunda, mu kënë që babi e me ka ndreqet ma pësë mujmë i kalu. Po thuj shpecija? A, shkova. The NF King is back. Ka herë si në konë dhe në fucking a e. Mas një muje gjys dhe ma The NF King ju kry. A ka një muje gjys si s'kena lujta? Një muje e gjyës, valla. Kuuu, po, valla. E bune front clip, hatski. DNF King. Yes. Nisu një, nisu një. Nisu një, nisu një bura me tenizeqa. Nisu një. Teorizim. Ky me feshqi ka dojnë. Urosëm pa t'i gjonë në spejta ka traveca. Nisu një. Kavec. Mamma mia. Mamma mia! Salut, salut, salut! Që kjo nga vyrë t'ja moving, ej! Kjo t'u livritësht! T'u livritësht!
O, mă rog, kjo sen. U, që shumë gulla në fillim. U, po, të livrete, kajtë mi tis duhet me kona. Po, ma. Tash ta kry. Ej, te për e fort po ka. O, e mura që këmë gjurë në eca. Mo zvaj ga. Po, vada. Mo! E kryva. Mo! Mo, më rog. Ja, e leti, qao. A e kry tona? Ne, e kryva për veti. Tash ta kry, be. Finish line! Jemë zvaj kare, që është finish line që t'i përse t'i janë? Vala, bolo. Ishtë një lap. Mo, mërë e mellë! Në fundu rasa e! Së është i zorë, prepur. Qyqe? Qa u bo, mërë vlo, shtu? Për pak, ha? Unë e krejt, ti. Unë e zdi që ka bot. Ty vetim se që ka u bo, shtu unë e kryva. Që që kryve me ci? Nuk pipët. As ki shku ton mapën do si la? Oja. Qërë më që pas ka pas të finish line? O. Une, kryve pata si që më hyp nel, dura posht, kesh, zdi që shë ku marë. Hadë të pojmë biznis. Besoj që ka me të kuptu, vala. Puna më barë, shokja, peshe që të kjerë. Nashta dhe të kuptu. Pesho. A peshe? Pesho, ja, me shqit jo. Pse? Se s'kom qërë që si që ne po visitim ja shqit. A ti drojmë, ti bojmë një gjiro. A një bojmë që shjo. Sa para është shkjo ti? Sa po mija. Po te hepi që ato edhe sa kanë? Që ato edhe një 3.000 dolar. O, ku shka gjumë? O, policia, po shetë që jenë të bo trafikim droge. Hajde i e dalin t'i ka tjetë. A përshë policinë atje? O, se shemu. Se bumbamo. Ec. Hajde. Për ka për nisëm? Ku dush zamër që nga dhej se të në kryon kjo, që të gërë, cilën tona në për qytetë. Leo Meter, Leo Meter. Grojë ti në zonë që ta. Ajte, a ti kjepim? Ajte, ajte, grojë. I grojë, valaj. Së mund është me në zonë se e këtë shpejta të virën. Je, mëngë me ti. Nuk ka lidhe kiri. Groj! Nuk ka lidhe kiri. Shkum! Nuk ka lidhe kiri, ka lidhe shoferi. I mytëm se kanë pas tren, kanë pas tren. Ka lidhe shoferi, jo kiri. Pa e vrasës si kushin së nëngali, ha? Shumë i kjeqa. Kryo mo, ej, kryo se përna një e kinë qinja me në vrra. Përna një e kinë qenje, pa që po vinë, bala. Ja, ja, shuki është. A, shuki, pas i mod ka i shuki, tu cani. Dele tonë, gaj. Po i kipi policijës. Po të dur shko. Na kanë zonë pickë. Groj ta vroj me ledikon. Kur jom të lujt me gogin adin, kështu, nuk e len njerin pa vroa. I shkon aty, i pret dhe i sot dali me krejt. Qa njeri interesant. Unë kur se një e kemi dikon me vro, kur hysh, veç e ta, adin mu tek se kur që i svangalli s'ka po vro si qësa burë. Hade e gjitha që ta përpohë. Hade që to, hade t'ja fus një stiki. Hajde në rritë. A, na iki. Rruj më s'ka qita i bombe aty. A, që se kom kjerin tem, ku. Që si ti bilin e i kjerë? I që asë një. Unë e shpis kom ti pëtë u i shkem. Ju sërët e ndriti. E, kanë më ble. Ju sërët e ndriti. I lirë. Shkomër e kisem në motor, aje. O. Që gjeta po kalzot dika majt djasë. Jo, s'po kalzot po t'u është me shku unë ashti. Qëva të gulli ku mbo? A, shto, unë e ku me ndu. Pasha, oj, shto me kjo. Kuku! O, më si japi shumë gaz, ve! Më si japi shumë gaz! O, së ka jetë kjo iq! Havari u! Që shlap ju shkojnë ta motorat e ju që ka të shvek? Valoj, se di vetëm. E kalium. U shu i pari alla ide. Enriti, që në finishit të poshit aty? Ha? E kena, kalzoj me bac, kalzoj e të vërtjetën, se s'ka kuptim. E, unë e thash diqka më fillim. Dikush kra, dikush e lajti tu. A, mbet. E, shumë zorë është aty, ja. Kuku, ja, nuk o zorë. Ja, s'o zorë, vishë, s'po ki që mund gjitë mas pari.
Po kush, ha? Valla. Po kush? Gjitu me sa kez. Ha. Shuj se unë gjitha. Edhe unë, valla. E kapi, valla e kapi. Shuj se e kapi, adhe më. Rosh! Valla e rajin driti. Oh, shit. Kuku. I like that. Sa shup, sa shup. Po përqen. I like. Aaaaah! Shuki mos bëgjes të pash zote. Mo! Mo këse este! A sa mirë të ka bo. A sa mirë të ka bo. Prit mu ishim e zbulu edhe njerë me dekodu që t'map. Ja, s'ko shansa. Ja, ja, s'ki shansa këto me dekodu. A e kryt tona? Vec se... Për pakej, për një grim. Për pakej, qa ka bo. Këjt vajtë ka shumë. Provoj që tash. Shka të boni shuki shuki që 50 hero të ro. A ro dhe shuki ja. A bet, ma gen. Unë të shkupin ki. Shka po sho, finish li. Mo, mo. Ma ja, pre por, sa shkja e vërtet, pre por. Aaaa, shka ku më po. A pas ka bujt edhe ashtu gafja? Aaaa. Në kalëtë në rrë. Ke që kjo pinë, ki po ngullë në bujt. A e din qysh me ci? A e din qysh me ci? Qysh? Vëtër një ke rrugën. Aaaa, që është me ti? Ej, po vitu e portokanta po më gjunë. Ja, Allah mu isëm ka gjunë. Po, Allah mu po më gjunë. Une, qaq e kom gra për parën ere, se kom mendu se kom me të parën, kom me kalu. A ka kalu me ci po po shun, gobni u muhe. Qëta është me që këtë me kalu? Që po rënd, po rënd. Po, Allah, qëta është me që ku më shkuta është, aha. Rinë një, rinë një, me ci e pyshti. Me ci, heci, me co. Si e me... Që është po më gjur? Më konë që është që kjo për një me, me motora, ka era ishe konu në i pari. Aha, ishe konu i degë në i pari. Ja, ja. E kryva, valla e kryva. Vesh më së më thuj se e ndriti më të me ongër të në përstar. Aaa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 a
Qikur t'bja pet? Qire kur t'bja pet e dyti? Qikur t'bja? Qire? Mama? Qire t'ma torë s'pa band? Ju po unë bashkë me Fati. Po pse po qoshti unë s'po di pse po rishën kom. Hadë t'ja shoj me ndriti DNF du me thonë sonte. Qish? Unë një herë DNF, Shuki dy herë DNF, edhe ndriti një herë DNF. Shok, më mërë mendje se u ka pëlqyer që kjo video. Mos harë më bo share, like, comment, edhe shijem video nashme. Fajm deri që e një pjesë e këti channelit, edhe fajm deri që përna pështet një tonë me neve qëtu. Shijem.